qeqare dhe ke marrë informacionin se për pas 10 zyrtare policore të cilët janë ndalë do të thotë nga regjimi serb, janë ndalë dikun edhe disa automjete, autobus, Po. ku qytetarët 20 orë janë ndalë do të thotë në një qiell të hapur ku nuk ka pas as zhera ushqimore, as ujë e tjera, do të thotë gra e fëmijë, dhe kjo tregon për një regjim hegemonist të Serbisë. Gjithashtu edhe ndaljen e kolegëve, do të thotë 10 kolegëve pjesëtar të policisë Kosovës, të cilët tranzit kanë kaluar, edhe qytetarët kaluajnë tranzit prej Kosovës në shtetet perëndimore nëpër Serbi, edhe vijnë nga shtetet perëndimore nëpërmes Serbisë tranzit. Unë mendoj se marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel dhe marrëveshje të tjera për lirinë e lëvizjes së qytetarëve, Serbia as që do me një për ta, për arsye se vazhdimisht ajo burgos, arreston, maltreton, gra, fëmijë, lën pa ushqim, shkon rastin e diet, 20 orë, do të thotë plesh, gra, fëmijë, kalon në qiellin e hapur edhe pa gjëra ushqimore. Kjo tregon për një regjim hegemonist të uqiqit. Në pikat kufitare, në 10 bardh, në jarinje edhe në mërdare, janë nalë edhe zyrtarët policorë, dhe të thotë, dhe ata janë marrë në bisedat informative nga BIA e Serbisë, dhe janë pytë për veprimtarinë e tyre, për punën e tyre, gjithashtu edhe qytetarët janë marrë në biseda informative, ku janë pytë se mësë kanë qenë pjestarë të UÇK-së, mësë janë në një pej familjarëve ushtarë të UÇK-së, edhe forma tjera, dhe thotë, qëllimi i tyre ka qenë maltretimi i qytetarëve të Kosovës, do të thotë edhe në mënyrë psiqike, po edhe fizike, shpeshherë ka pas edhe tentime të rrahjes brutale të tyre në bazë të informatave të qytetarëve, ku me gjuhën më të vrashta, do të thotë janë përzon nga zyret, nga lokalet e tjera, edhe rasti i pastaj i intervenimit të ambullantave për pleqet të cilët nuk kanë mund të durojnë një situatë të tillë 20 orëshe, do të rrinë në një situatë të tillë në autobus ose në vetura. Kjo të regon për një regjim edhe të regon se Serbia vazhdimisht duke e po se Kosovë nuk mund të ndalë në integrimin evropian edhe raporti i Këshillit të Evropës i cili kaloi për herën e dytë në Po, Këshillin e në Ministrat Asamblinë. që do të vazhdon. Kjo mendoj se e ka irritu Po, qeverinë ka qenë edhe serbe shkaku edhe Vučićit, që edhe kjo Serbia i shkaku bënë do të këto thotë të veprime. hakmerret ndaj popullatës tonë. Por ne e dim se një regjim i tillë shovinist dhe hegemonist i Serbisë edhe besoj se tash edhe disa vendet bashkisë europiane të cilën në një mënyrë se tjetër janë mundu që Serbinë ta tërhiqen me parimet demokratike të sistemit evropian e kanë pasur Serbia është një vazal i Putinit, vazal i Milosevićit, edhe regjimi i tyre krykput është regjim i Milosevićit dhe rrugën e tyre janë duke ndjek. Unë mendoj se bashkësia evropiane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet t'ia bëjnë të qartë Serbisë se ajo vazhdimisht kërkon që të biseduhet me ta, në shkruajnë marrëveshje, po asnjë marrëveshje nuk e realizojnë. Prandaj duhet i bëhet të qartë për arsye se Serbia në një mënyrë ose tjetër nëse